edhe pse kanë kaluar shumë vite nga vdekja e tij. Enver Hoxha vazhdon të jetë një personazh enigmatik. Jeta e shqiptarit me të përfolur të shekullit 20 është mbushur plot me mistere dhe kontradikta. Edhe pse ishte një ndër njerëzit më të lexuar, Enver Hoxha ngriti një nga diktaturat më të brutale në Shqipëri. Fakti me rreqethës se gjatë regjimit të tij janë ekzekutuar 6.027 njerëz, janë burgosur 17.650 veta dhe janë internuar mbi 20.000 persona. Gjatë periudhës që ai drejtoi shtetin shqiptar, janë vrarë shumë ministra. Janë ekzekutuar, burgosur dhe internuar 20 general të ushtrisë shqiptare. Si dhe nga krijimi i Partisë Komuniste në vitin 1921 e deri në vitin 1985. 41 drejtues të kësaj partie janë ekzekutuar, burgosur dhe internuar. Muaj më parë, Tirana Observer ka botuar 50 fakte nga jeta e Enver Hoxhës, që nga propozimi që ditë shumë dajnë gjmije e Hoxhës, të pasionet, gjera që rente me shumë dhe të eliminimet të shokve të timet ngusht. Enver Hoxha u lind realisht me 12 maj të vitit 1908, në lagjen Teqe Meqite Hazmurat, pran Gjamis e Teqes dhe Gjamis Megjid të Gjiro Kastrës, një familje muslimane bektashie. Shpesh, na bie në sy data lindjes me 16 tetor të vitit 1908, por data realisht me sakta është 12 maj i vitit 1908. Ishte djali i dytë i Mulla Halil Hoxhës dhe Gjylihane Çuçit. Kishte një vëlla më të madh të quajtur Beqir, i cili vdiq në moshë të ri nga tuberkulozi, dhe tri motra, Farien, Haxhon dhe Sanien. Familja Hoxhës ishte pronare tokash në Gjirokastër dhe në zonën e Dropullit. Ata ishin të besimit islam dhe i përkisnin sektit Bektashin. Në vitin 1930, Hoxha përfundoi liceun francez në qytetin e Korçës me rezultate të larta. Sipas dëshmive, ai ishte nxënës me sjellje të shkëlqyer. Qeveria shqiptare Ahmet Zogut i dha në vitin 1931 një bursë studimi në Universitetin e Montpellier në Francë, të cilën ai e la për gjysmë. Në Francë, shkroi disa artikuj në gazetën La Humanité me pseudonimin Lulo Malsori, ku denoncon të qeverinë e Zogut. Diktatori komunist ka jetuar për gati 5 vjet në disa shtete perëndimore, por më shumë ai ka jetuar në Francë dhe në Belgjikë. Ai shkoi në Bruxelles dhe filloi punë atje si sekretar privat i konsullit të Shqipërisë. Sipas biografisë komuniste, për shkak të veprimtarisë antizogiste, ai shkarkohet nga puna. Në vitin 1936, kthehet në Shqipëri dhe fillon punë si profesor i frëngjishtes në liceun francez të Korçës. Pas pushtimit në vitin 1939, pushohet nga puna se nuk pranoi të regjistrohej në partinë fashiste. Me 8 nëndorë të vitit 1941, ai mori pjesë në mbledhjen e grupeve komuniste dhe ishte një nga themelusit e Partisë Komuniste Shqiptare. Në vitin 1942, një trup gjykuës i gjykatës fashiste në Tiranë e denoi me vdekjen e mungesë kryetarit e Partisë Komuniste Shqiptare, Enver Hoxhën. Hoxha ishte një nga themelusit e gazetës Zëri i Popullit. Ajo u themelua në gusht e vitit 1942 dhe ishte organi Partisë Komuniste Shqiptare. Prej 7 antarëve të Komitetit Qendror të Përkohshëm të Partisë Komuniste, të krijuar në vitin 1941, vetëm Enver Hoxha mbeti gjallë pas lirimit. Të tjerët u vranë ose u burgosën. Një nga misteret e mëdha të Enver Hoxhës është padyshim dhe ardhja e tij në krye të Partisë Komuniste me 8 nëndorë të vitit 1941. Në mbledhje, ai nuk u caktua të ishte drejtues,
ndërkohë që me par del si lider komunisteve. Disa historian thojë se ishte ndëkimi i Jugoslaveve, Miladin Popović e Dušan Mugoša në ngritjen e tij. Në librin e tij, autori Blendi Fevziu, prish diktatorin shkruan se prezenca në Enver Hoxhës në mbledhjen e themelimit të partisë lidhet vetëm me Koçë Tashkon. Miladin Popoviçi i kishte thënë se të pesë anëtarë të grupit komunist të Korçës ishin ortodoks dhe duhej që patjetër të ishte edhe një musliman. Kështu, Tashko mori Enver Hoxhën. Vrasja e Qemal Stafes ishte një pjesë e errët e historisë së Enver Hoxhës, edhe pse ishte sekretari i Rinisë Komuniste, u vra nga pushtuesit Enigm. Ka ngelur arsye të urdhrit ndaj tij për të shkuar në Vlorë në 5 maj të vitit 1942. Megjithëse, lidhja e Mukjes, që u bajt me 1 gusht të vitit 1943, mund të quhet si parlamenti i parë pluralist. Ajo u dënua rend nga Enver Hoxha, pasi u quaj tradhti. Ymer Dishnica dhe Mustafa Gjinishi do të merrnin dënime të rënda pas mbledhjes së Mukjes. Enver Hoxha, i nxitur nga Jugoslavet, nuk e miratoi takimin e tyre me eksponentët e ballit kombëtar. Ish diktatori komunist i ka shpëtuar për pak një tentative për vrasin e prill të vitit 1944 në Helms. Një oficir gjerman i Zanrob arriti të merrte një automatik dhe të rrezikonte seriozisht jetën e Hoxhës. Në mars të vitit 1943, në konferencën e parë të Partisë Komuniste u zos sekretari i partisë. Këtë funksion e mbajti deri në vdekje. Me 22 tetor të vitit 1944, konferenca e Beratit vendosi krijimin e qeverisë së pavarur shqiptare. Në krye të qeverisë u caktua Enver Hoxha. Dërsa në majtë e vitit 1944, Enver Hoxha emërohet komandanti i shtabit suprem, a i zëvensoj në këtë detyr postin ushtaraku të lartë Spiro Mojsiun. Udhëheqësi komunist u martua me Nezhmije Gjuklinin nga Dibra Menia në artë vitit 1925. Nga martesa, ata patën 3 fëmijë dhe me pas 7 nipër e mbesa. Në vitin 1926, denoncoj misionin anglez dhe atë amerikan në Shqipëri, se bashkëpunonin me kundështarët e tij për të rrëzuar regjimin komunist. Marrëdhënie diplomatike mes Shqipërisë dhe SBA-s e Anglisë u ndërprej në vitin 1926, pas incidentit të kanalit të Korfuzit. Të parën vizit jashtëvendit, Enver Hoxha e bëri në qershor të vitit 1946 në Jugoslavi, ku u takua me Josip Broz Tito. Enver Hoxha është akuzuar nga nacionalistët se ai ashiti Kosovën Jugoslavisë. Ndërsa, Enver Hoxha në kujtimi e tij deklaronte se kishte bërë përpjekje maksimale për të bashkuar Kosovën me Shqipërinë, madje që ketja kishte kërkuar edhe vetë Josip Broz Titos. Hoxha, me të mbajtur postin e ministrit të mbrojtjes në vitin 1944, të ministrit të punëve të jashtme të vitit 1946-1953 dhe të kryeministrit në vitet 1944-1954. Pas lirimit të vitit 1945, Enver Hoxha krijoi gjykatën speciale e cila dënoi me vdekje qindra intelektual të asaj kohe, ndërmjetyre dhe Bari Omari, kunati i Hoxhës. 16 deputet kuvendit Shqipëris u ekzekutuan me 10 tetor të vitit 1947 nga regjimi komunist. Akuza ndaj tyre ishte se donin të rrëzonin regjimin komunist. Për herë të parë në arenën ndërkombëtare, Hoxha doli në gusht të vitit 1946, kur mori pjesë në konferencën e paqes në Paris, sekretar i qeverisë shqiptare. Për herë të parë, Hoxha takuan diktatorin rus Josif Stalin në kurrit të vitit 1947, pas një ftese që i bën për një vizitë në Bashkimin Sovjetik.
5 herë është takuar udhëheqësi komunist me Stalinin. Për herë të fundit, është takuar në prill të vitit 1951. Takimin e parë me Nikita Hrushqovin, drejtuesi i Partisë Komuniste Enver Hoxha, e bëri në qershor të vitit 1954 në Moskë. Ndërsa në maj të vitit 1959, drejtuesi i Bashkimit Sovjetik, Nikita Hrushqov, viziton Shqipërinë, duke u bërë i pari kryetar shteti i Bashkimit Sovjetik që viziton vendin tonë. Enver Hoxha ka vizituar vetëm një herë Kinën në vitin 1956 dhe është takuar një herë me Mao Zedongun. Udhëtimi i fundit që ka kryer jashtë vendit Enver Hoxha ka qenë në vitin 1960 në mbledhjen e 81 partive komuniste në Moskë. Gjatë pjesëmarrjes në mbledhjen e 81 të partive komuniste në Moskë, është hedhur dyshimi se sovjetikët kishin bërë një plan për të eliminuar Enver Hoxhën. Për këtë arsye, diktatori komunist u kthye deri në Itali me tren dhe me pas me avion. Një nga arsyet e prishjes së marrëdhënies me Bashkimin Sovjetik ishte se Moskva i kërkoi Tiranës të rehabilitonte shqiptarët që ishin dënuar pas prishjes së marrëdhënies me Jugosllavinë. Shqipëria u bë pjesë e traktatit të Varshavës në vitin 1955. Në vitin 1962, Tirana del de facto nga ky traktat dhe dejuar në vitin 1968. Shqipëria bë vendi i parë që largohej nga ky traktat, që ishte një rivalitet i Moskës ndaj NATO-s. Pas prishjes së marrëdhënieve me sovjetikët, në vitin 1960, Enver Hoxha dënoi dy nga drejtuesit e Partisë së Punës, Liri Belishovin dhe Koço Tashkon, me akuzën si bashkëpunëtor të Nikita Hrushqovit. Gjatë regjimit të Enver Hoxhës, në vitin 1945-1946 në Shqipëri u krye reforma agrare, një reformë kjo që bëri pronar toka shumicën e fshatarësisë, por që u mori me dhunë pronarëve duke i shpënsuar. Gjatë regjimit e Hoxhës, u bë kolektivizimi i pronës, u zhduk prona private, fshatrat u kthyen në kooperativa, kurse ndërmarrjet e vogla private u shtetëzuan. Me 27 vjetor të vitit 1967, Shqipëria u bë shteti vetëm në botë, atest, u ndalua besimin e Zot dhe praktikimi feve. U shkatruan 2200 kisha dhe xhami që ndodhshin në vendin tonë. Nga krijimi i qeverisë të pas luftës, e deri në vitin 1981, të gjithë ministrat e brendshëm, Koçi Xhoxhe, Kadri Hasbiu, Mehmet Shehu dhe Feqor Shehu, janë akuzuar nga Hoxha si agent e huaj. Shefi i trupuarit Enver Hoxhës ishte Sulo Grateci. Ky i fundit i shërbeu Hoxhës për 30 vite duke qenë kështu dhe njeriu më i besuar i diktatorit. Gjatë periudhës së tij si drejtuesi i Partisë së Punës, Enver Hoxha ka pasur vetëm 2 aksidente të vogla me makinë, por pa rrezik për jetën. Shërbimet sekrete të huaja, por edhe individ brenda vendit, kanë ndërmarrë aksione për vrasjen e Hoxhës, por zyrtarisht që nga marrja e pushtetit e deri sa vdiq, nuk i njihet asnjë atentat i kryer ndaj tij. Sëmundja e tij u mbajti e fshet për një kohë të caktuar. Enveri kishte pasur 2 hemorragji cerebrale, menimi në 1983 dhe në vitin 1984. Kishte humbur gati krejtësisht sytë në mënyrë të pakthyeshme, ndërkohë që 2 ditë para vdekjes kishte kaluar edhe infarkt. Tashmë është shkruar mjaft për faktin se diabeti i rënd kishte ndikuar në këtë fund të keq. Humbja progresive mundësive të tij fizike dhe intelektuale nuk u azbuti as pak pushtetin e tij të mëshëm. Atë pushtet që njerëzit e tij të afërm, me një fshehtësi gjithnjë më të madhe, e ruanin deri në absurditet, duke shkaktuar situata tragjike. Me 19 prill të vitit 1985, Enver Hoxha deklarohet zyrtarisht i vdekur. Ceremonia e tij u shoqërua me umazhe madhështore, sa në psikozën e njerëzve duk, si nga i momentet e pas Shqipëria nuk do të kishte më të ardhme. Plot,
20 vjet jetoi në Verhoxha në zonën e ish bllokut. Ai u vendos aty në vitin 1945 në një vilë së bashku me Koçi Xoxhën, po shoh shpejt lëvizjen në një tjetër vilë. Ish diktatori komunist, kishte shtëpi pushimi pothuajse në gjithë qytetet më të rëndësishme të vendit. Por dy vendet që ai preferonte më shumë të kalonte pushimet ishte Driloni në Progradec dhe Vlora. Enver Hoxha ka udhëtuar rrallë me mjetet e transportit ajror. Me avion, Hoxha ka udhëtuar drejt Moskës dhe Pekinit, kurse me helikopter vetëm disa herë brenda Shqipërisë. Mungesa udhëtimeve vinte edhe si shkak i izolimit të Shqipërisë nga bota. Hoxha e niste ditën duke lexuar të gjitha gazetat. Çdo mëngjes ati linin mbi tavolinë të gjitha gazetat e vendit. Madje edhe ato lokale, ndërkohë që ai lexonte edhe shtypin ndërkombëtar, veçanërisht prestigjozën franceze Le Monde. Është i vërtetuar fakti se udhëheqësi komunist ka lëvizur me sozi gjatë vizitave që ai bënte në qytete të ndryshme të vendit. Hoxha ka pasur 4 sozi. Për sigurimin e jetës së Enver Hoxhës, në udhëtimet jashtë Tiranës, sidomos gjatë pushimeve në Malin e Dajtit, në vilat e plazhit të Durrësit, në Vlorën, Pogradec, ose vizitat e ndryshme të vendit, mobilizohet drejtoria e dytë ose drejtoria e sigurimit të udhëheqjes, garda dhe grupi i sigurimit të afërt. Byroja politike kishte hartuar një rregullore të posaçme, e cila detyronte të gjitha degët e punëve të brendshme. Në rrethe ku do të kalon të autokolona të qëndrone në gatishmëri numër 1, 24 orë për para dhe për disa orë me pas, blokohi qarkullimi automjetëve në rrugë. Ajo që është e vërtet në gjithë këtë histori, është fakti se sozët e ti, me së shumë dishin maniken pra njerëz që mbanin veshur brenda makines gjatë udhëtimit, vetëm rrobat e ti. Sozët, Halim Zana, Agjema Bazi, Katri Bregu e Qazimala nuk kanë luajtur kurrë në Verhoxhën, jashtë hapësirës së bashkëve të Mercedesit Zi. Megjithëse, askush nuk e pranon këtë fakt zyrtarisht, ai ruhet ende, madje, me fanatizëm si një nga shumë enigmat që kanë shoqëruar regjimi komunist në atë kohë. Por, për ta kuptuar më së miri detyrën specifike ekstra të 4 sozëve të diktatorit, mjafton të përmendet një fakt i panjohur. Megjithëse, ata kanë siguruar në 46 vjet pa ndërprerje jetën e Hoxhës, në 10 qindra dalit e ti në publik, por treti i tyre nuk figuron në asnjë prej mijën e fotografive të publikuar të ish kreut të shtetit. Madje, asnjë njërin nga fotoalbumet të madh e luksos të botuar me rastin e 80 vjetorit të lindjes së Enverit. Gjatë sondimit janë dënuar 29 ministra, zëvendësministra dhe drejtues të Partisë së Punës. Shumica me akuzën si agjentë të shërbimeve sekrete të huaja. Gjatë 41 viteve të regjimit të tij janë vrarë 9 ministra të qeverisë të asaj kohë dhe një kryeministër. Vdekja me Mehmet Shehu u cilësua si vetvrasje, por në fakt la shumë dyshime dhe mistere. Gjatë sondimit të tij, 22 general të ushtrisë shqiptare janë ekzekutuar, përsekutuar dhe dënuar me shumë vite. Gjatë sundimit e ti janë ekzekutuar për arsye politike si armiqtë të pushtetit ose si bashkëpunëtor të shërbimeve të huaja, 6.027 persona. Gjatë regjimit të Enver Hoxhës, janë burgosur 17.650 persona, nga të cilët 1.065 kanë vdekur në përbugjet e të mërshme komuniste. Enver Hoxha fliste rrjedhshëm gjuhën frange, por njëkohësisht njënte disa gjuhë të huaja si italisht, serbo-kroatisht, rusisht dhe anglisht. Shkrimtarët më të preferuar të Hoxhës ishin Molieri, Goethe dhe Byroni. Ai kishte rreth 45.000 libra, shumica tyre ishin libra enciklopedik laruse, albume e shumë të tjera, kryesisht në gjuhën franceze. Pas vite 90-ta, shumica tyre u shkatruan dhe familja ti mori vetëm një pjesë të vogël.
diktatori, Enver Hoxha, u pasëron të vazhdimisht bibliotekin e ti private me publikimet me të fundit të ardhura nga Franca. Si pas Blindi Fevziut, materialet që e importante për të lexuar nuk kufizoheshin në traktatet e fryra për Marxizëm, Leninizëm, shia Hoxhës për librat ishte e gjerë. Ai, prosiste libra mbi jetën e papave dhe të shenjtëve të tjerë katolike madje, edhe libra për vampirët, çuditërisht me tematikave të tjera. Enver Hoxha e kishte pasion gjuetin, por asnjëherë nuk ishte shquar në ushtrimet e këtij sporti. Dëshmitarët e asaj kohe tregojnë se ai shkonte për gjak kur e thrisin Mehmeti dhe Kadriu. Sipas legjimit e Hoxhës, gjaja që rrente me shumë Enver Hoxha ishin borgjet. E kishte në gjak zakonin e Gjirokastrës, borçi nuk e donte, e dinte që borçi të bën sklav. Edhe për titon ashtu thoshte, Kosovaret kanë bërë kaq borçe me te. Madje, ata kanë thënë çan fëmia në bark nënës pra, kur të t'i paguaj këto borçe, ka thënë Xhmia Hoxha në intervistën e fundit për Udina Xhungën. Xhmia Hoxha në intervistë dhënë për Udina Xhungën, ka deklaruar dhe se propozoi Enver Hoxha në qershor të vitit 1942. Ajo tregonte, kështu që një ditë kur Enveri pa që unë nuk merrja vesh ose beja sikur vendosi të flas vet. Një ditë, Vere me tha po shtrihem të flem në zënë orën 5. Unë shkova të zëj. Pra në fakt nuk ishte fjetur, ndoshta kishte ndajtur për të marrë vendimin e tij. Aty më bëi propozimin për martesë. Një propozim aq prozaik sa nuk e kisha menduar kur. Ai përpara se të më thoshte shprehimisht të dua, më tha, tek po bëja kafen që më kishte kërkuar. Unë dua të martohem me ty. Unë griva, beta aty duke bërë kafen e nuk po lëvizja. Ndërsa ai më thot, po he, sup po ben. Ullu këtu se nuk do të ha. Do me than, unë munduat me shkrifon të pak. Me kokën në ullur i thash, unë nuk martohem gjatë luftës. Po kush tha që do të martohemi në luftë, thaj? Në fillim do u themi miqve, por më ndohu mirë, se ti je ri, e kemi diferencë moshe. Pastaj vazhdoj. Por, unë nuk mund ta zgjas shumë se, aneja pret nga që jam djali vetëm. Unë nuk ju përgjigja në atë kohë, por kaloj, një muaj e pak dhe pastaj ktheva përgjigjen. Diga e deve të mia, u thye. Ka përfunduar intervistën, Hoxha. Një biografin që i ka bërë ish diktatorit Blindi Fevziu e përshkruan Hoxhën si një psikopat para